Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë të botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Ulëm shuki sot janë aty The Crew 2. Ka me vetëm festivali pa e kry ky i alo ballonave. Shumë po tuta që më thon qysh ku me kry. Po shkoj që tu edhe po ja fus play. I kom unë shumë që më thon jorom po shumë pali dhe më vjen me vozit alo ballon se mirë men. E kom fjallin. Edhe për ato e kum lën qka zhvon me mri data alo ballona. Ju që ose se kini bo video like bole një se kam ju pëlqy. Që ose si një të i përcjet seriali përcjet dhe një se kam ju pëlqy. Ju dua shumë që e velko mirë se ardhe. Që Sofia po në thirë me bo Milo Ballon agora. Ku ku që shku busilu në itë s'po di. Okej, është let. Që se dush tha, është shumë let. Që se dush me i është shumë let. Hajtë, tragoj. Okej. Tash është une me vozit. Kur s'ku mlujt me alo ballona për ato? 2 1 Nisu shuki. Op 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 op. Qysh qohë tash kjo të nalt? S'po majb nëjt tutorial? Ok tash V. Me V ko ka gazi. R shift dhe ctrl A D. Aha A D shift ctrl A. Ta është shift ku ka me jupë manel ta. Okej. 3000 du të me jupë manel ta. Na është ajo mirë që ta shë. Shë drypë me pak poshtë. Vëtëm jumë të e silë orën e njëtë, ha? A e bjana shtut. Okej. Ta është që shtut. Nice. Ka du të me shku s'po di. Aha, prit. Drejt. A bjerë në shtut, apo? Drejt. Që shtut, prit. Drejt oma. Ta është që kom drejt. Apet kështut edhe kështut po mrej. Apo api vjen ashtut. Nuk po di me kalu. Ja nisën në nëndë më mërë. Qup tash vupa. Nice. Tash qështut. Tash qështut. Qështut. Edhe qështut. Roll, a be bjerë ashtut, ose ka ona e kunder, qështut. Traj mi pik mi bo kur une me qëtë. O, shumë pe prishi. Aha, qe qështut. Op, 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 op. Nuk po di, shuk nubi. Se di as vetë që kum kry. Nuk kum pos ku gjom me kry vetëm kum vozit edhe e kum si dhe helikopterin që shtut majt djat. Edhe pas na fitu diçka. Mirë është që kjo kryesore që kum fitu. Po e na diçka kum fitu. Kryesore. Welcome to the freestyle. Se ledzova në fund ato. I'm Emmett. Okej. And you must be the new talent Sofia was talking about. Okej, ti du të mu konë talenti, ri Sofia që po të qënë. A kina e sen për mua? Ama bena i kjarë të vëziti une, edhe të kalëzhe ku shau ma i mirë. A e tu po këta njërzit, tha? Until you can wrap your head around that, you don't belong here. But heck, Sofia vouched for you. Oh, you gotta be good, folks. Okay.
She and I have got something for you down at the store, by the way. That's down here. A place where you can pick up a few other rides when you earn the scratch. But, getting one for free ought to put a smile on your face. Just remember to keep smiling when she whoops you good up there. In the meantime, I suggest you figure out what you want to do. There's no rules around here except do your best and have fun. I expect you to follow them. Okie dokie. Gara të reja me alë balon u edhe këtë kjerë. Dysen e i pas në fitua. Tjetër edhe që ta nije. Tjetër shka ku fitu. Shka me zgjith, shka me zgjith. O, të trijat. Nice. A është kë kjeri që e pas në fitua? Test drive, jo. Hajt select. Që me marrë dhe që ato që kjo ku ka fërsta? Uuu, 200.000, kësa shtrajt. Nalu e, ku përshkoj, që ta u pa e marim, s'kejna tjetër shka. Ok, ala festivale pas kam qel. A një jasë e në vene. 33. Guess what? There's an easy way for us to add followers. All you've got to do is cool stuff like flying under bridges. Shku bi vëzit unë e këto s'pëdi. The more stuff you chain, the more followers we get. Ok. Ok, shka kemi qelt përveç qësaj? Hajt qëto po e vozitim. Se di shako po hajt po e vozitim. Tre. Ok, ti dush me dit që është pilot i mirë që e Sofia po thot kuj. Ma hajt po e di. Ma hajt e qelma. Apo që omë nëllëta jo? 3 2 Përgati të shuki 1 You're gonna be asked to perform a list of stunts. Finish one list and you'll get another. Oho, du të me bo kësi po ena. Ha, kështu të përfitojsh na. Nice. Spas ka checkpointa po vetëm musilë si budot. Ok. Hold. Aha, ta shtenel, kështu ta. Mirë kesh dhe. U mërë në mend. Hajt ta shtu. Nëjse më bërnu së knena së paska. Hold. Checklistën tjetër. Ok. Drejta. Ok, me CTRL, me SHIFT drejtot. Checklistën tjetër. Nel, që kjo mas shumë t'i pëvim, ka 250 metra, unë e 300 metra t'a vozitim e kështut. Ok. Nale edhe pak. Nale edhe pak. Që në 50.500 du të më mbreja, dishti ato. Hajtë vazhdojmë të nëllë. O qitë mi dhe. A tash? Po mirë kesh full shpeci. Uja nisët bet mu mbarë, qëto gara pali dhe kukën. Kërkas jo ma. Ok, qitë ma në isen tjetër shpet. Low. Drejta. Drejto ma barem kështut, hajt tësh. Sens po mirë shla. Barem qëtu ku më fitu në isen kur kesh. Ta e tjetëra kur hypsha të nëllët. Kur gjok gara pali dhe këtojnë. Në që e nëllet pik. O, me rolla, po në dejnese po i rolla mëre. Hypnet.
Upa. Cărcasem. Kujo, po shkoj restart une, kur e kry, le e mron apet. Kujo shok, s'po mui me kry se a nisën mend më mor keq edhe më nuk du me lujt kësi challenge-a me e kon fjallin me le balona. Ja, vetëm me kjer. Kjer ani e bon, kjer a sen e zbon. Nal, dil, me njerë piktuit. Nalma, nalma rrugën. Ama kjerin. Uf, shakun boa, mend t'ja nisën më mor. S'po mui. Po shkoj me kjarë ose po e përfundoj video në përnime mos për mui. Uff, shka ma prish i kryta. Ta unë kësha lojen. Shihemi njemi na nesër, ju dua shumë. Me na loj tjetër, pu që keni. Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejtë në botë. Telkom, Fiber, Internet.